Mos thuaj asnjë fjalë nëse kjo botë s'të pëlqen. Kujtimi është i patretshëm dhe çdo gjë shkon e vjen. Të pres këtu në mes kujtimesh, kredhur në detin e gjerë të vetmis. Por kjo s'është oaze i harrimeve, as botëndrash të fëmijërisë. S'është lumi rrëmbyeshëm që vjen nga mali me vërtik. Është thjesht një puhizë mërie që del thellë nga shpirti dhe ikë. Mos thuaj asnjë fjalë që do të ma thuash, së paku kjo të mbetet në brendi. Të mbetet për jetë e mërguar në librin e kujtimeve për ty. Jeta s'qen ka asgjë për ballë vetmis, veç një stiv ëndrash plot vrag, që të le zgjuar tërë natën dhe të hapin të përjetshmen plagë.